Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Uj, me limon trajton këto probleme, por vetëm nëse e pine në këto orare. Limoni njët për vetit e ti terapeutike dhe shumë njërës e ka në këthyër në zakon të shëndechëm, pjerje në një goti uj me limon të shtrydhur gjdo dit. I pasur me acide organike të tila si acidi citrik, limoni stimulon edhe jargëzimin dhe shduk e tjen. Kjo agrum ofron edhe vetit të tjera terapeutike duke që një pasur edhe me lëndu shqyese. Pirja një gote uj me lëndu klimoni qdo mëngjes ofron djetra vetit terapeutike dhe në këtë video do të rendisim ato më të rëndësishmet. Shia e limonit është acide, por ndihmonë në rritjen e sekretimit të acideve në urin, kështu që efektit ti në gjak dhe në trup, alkalizon dhe detoksifikon. Një gotë me uje gjysëm limon ka rëdhë 2 kilokalori dhe përmban 10 mg kalju, 4 mg vitaminë C dhe 0.5 g fiber, kjo përmbajtje përmirëson qërkudhimin e gjakut. Uj me limon është një laqe shkelqyëshëm në luftimin e faringitit. Kjo roli do bishën vjen për shkak të pasurisë të vitaminës C, që është e madhe të ke limoni. Vajrat aromatik të limoni dhe fitonutrientë si flavonoid shumë fishojnë aftësime shulmuese të vitaminës C. Falë përmbajtje se citratit lëngu i limonit parandalon shfajqën e gurve në veshka. Uj me limon, dihmonë në rritin e mbrujtjes duke rritur nëmbrin e qelizave të bardhët të gjakut, qelizat afta për të eliminuar viruset dhe bakterjet. Regatitja ujt me limon është shumë e thjeshtë. Vendos një lëngu në sapo shtryur në gjysëm limon në një gotu uj. Pas ta e pak uj dë vakët, më pas shtoni edhe element të tjerë për një shqie më unike, por mos shtoni më bëlsues. Këtë pje mund të konsumoni dhe stoma kumbosh, për para se të hanje më njësin në mënyrë që të merni edhe efektet e tyre pozitive në mbrojtje të organizmi. Meritje në temperaturave konsumi ujt mund të shmange dhe dehidratimin dhe bëhet me rëndësishme një pije mjaftë të vlefshme në mbrojtë të trupit. Dhe në dëse dëshironin që gota juaj të kete edhe më shumë rëshie, shtimi një fete e limoni në ujë është mënyra më e thjeshtë për ta marrë këtë përfitim, pasi kështu do të merri edhe elementet të tyre vital. Shia nuk është e vetë gjë që do të shtohet ujë i duaj, por kjo do të jetë gjithashtu edhe me përfitimet të tjera për trupin. Mund të reduktojë fryrje në barkut. Uj me limon ullë edhe fryrjen dhe vepron si një diuretik i cili ndihmon në largimin e lëngjeve nga trupi. A i mund të forcojë gjithashtu edhe sistemin të uaj imunitar. Vitamina C të limon jëshido bishëm në sistemin të uaj imunitar dhe vepron gjithashtu si një antioksidan. Një limon siguron 20% të vitaminës C që është të rreth 20 mg sasive të rekomanduar aditore si pas dietologve mund të zvogëlloj gjithashtu edhe reziku e formimit të burve në veshka. Për fatë të mirë, konsumimi ujt me limon mund të parandaloj këtë gjëndit të rënd për imunitetin dhe trupin të uaj. Gjithashtu, mund të përmirsoj edhe sistemin tretës. Nëse jeni duke luftuar këtu me problemet të tjera të tretjes, shtimi i fibrave në regjimin të uaj ushqimor nuk është mënyra e vetë me përdëshi uar këtë procesë. Kur shumë i ujë të ngrohtë me limon në mëngjes dhe vepron si një laksativ natyral, e një gjendje më të mirë imunitare që mund të ndihmojë gjithashtu edhe në rritjen e imunitetit tuaj dhe në trajtimin e një sër problemesh të tjera që mund të shkaktojnë edhe një sër dëmësh të organizmit tuaj. Vitamina C, cila e cila gjendet me shumicë të limoni mund të ofrojë edhe shumë përfitime të tjera në dobitë të organizmit. Ajo mund të nxjisë edhe sintezën e kolagjenit duke ndihmuar lëkurën tuaj të, të duket më e re, më e shëndetshme me kalimin e kohës. Nga ana tjetër uji do të hidratojë dhe si dihet lëkura do të jetë më e shëndetshme pa nevojë për shumë hidratant. Mund të ndihmojë në humbjen e peshës. Duke pirë ujë me limon përpara ose gjatë vakteve, ai mund të nxjisë ngopjen dhe të jetë një mënyrë efektive për të ndihmuar në uljen e marrjes së kalorive të tepërta në trupin tuaj. Uj me limon në mëngjes është një zakon shumë i mirë, dhe efektet pozitive të limonit është që të ndihmoj në përmirësimin e tretjes. Limoni është i pasur me vitamina, kripra, minerale, gjiveshtu limoni bënd të mundur, lehtësimin e simptomave të urthi dhe të entjeve. Një gotë me uj shtohet një lukë gjedhe me sot me limon, i përzjeni bashkë dhe e pini me njëherë. Kjo ka edhe përfitimet të tjera për organizmin. Përfitimet e limonit janë të ndryshme. Nëse keni ngrënë në një darkë të rëndë dhe në mëngjes në djeni keq nga stomaku, zgjidhja është vetëm një gotë me ujë të ngrohtë me limon. Uji me limon stimulon dhe përshpeton edhe tretjen. Nëse doni një lëkurë më të bukur, atëherë mund ta pastroni fytyrën tuaj me limon. Sigurisht që mund ta bëni këtë dhe do të keni një lëkurë të ndritshme të freskët gjatë gjithë ditës. Të pini çdo mëngjes ujë me limon, me sot bukë ju ndihmon edhe në humbjen e peshës, dhe kështu përfitimet që do të merrni nga konsumimi i limonit janë gjithashtu mjaft të vlefshme edhe në jetën tuaj të, të përditshme. Përfitimet e konsumimit të ujit me limon janë të shumta. Pirja e ujit me limon ka shumë më përfitime dhe çdo mëngjes shtrydhni lëngun e gjysmë limoni në një gotë uji. Pirja e ujit me limon është e këshillueshme dhe e zakonshme dhe shëndetësore. Limoni është një depo e vitaminës C. Balancon nivelin e alkalin të pashit, forcon sistemin imunitar, forcon sistemin imunologik dhe tretjen për të punuar regullisht, një në luftimin e tepërt kundër së mundjeve dhe siguron shërimin e shpejtë të plakve. Lëngu e limoni gjithashtu pasron gjakun, një trupin për të eqër toksina në gjak, balancon shëqere në gjak, në gjithashtu e më të lehtë, humbje në peshë, limoni zvogëlon djesin e uris falë fibrave pektinës që a ja i përmban. Limoni përmban kalium, vitamina C, fibra, proteina, karbohidrate, mineralet të ndryshme. Vitamina C dhe substancat e quaj dura bioflavonoide në limon, ja veçër në të mira për mure të enve. Limoni balanco nivelin e pa asit alkalin. Për të luftuar së mundit kronike dhe së mundit të rëndësishme për të ruajtur e alkalik të trupit, Me qëta të limoni për acide, ajo ndihmon alkalizimin e trupit kur konsumohet. Lëngu i limoni do të forcoj gjithashtu e sistemin të uaj imunitar. Shumë e pasur me vitaminën C, limoni ndihmon për sistemin imunologjik, digjesiv të funksionoj si duhet. Në luftimin në njësër problemesh dhe ndihmon plakët të shërojnë më shpejt. Lëngu i limoni ndihmon trupin të pastrojt më shpejt nga toksinat në gjatë. Falacideve natyrore që gjenë të lëngu i limoni ndihmonë në balancimin e sheqeri që mërën nga ushqimet. Limoni zëvëgëllon djesi e uris, fale fibrave pektinën që përmban. Në përgjithësi, sa më shumë që konsumoni ushqime alkaline, a më shpet ju do të umbisni në pesh. Pastronë trupin dhe lehtëson nga toksinat. Në këtë mënyrë, trakti i uaj urinar është të me i shëndetëshë. Lëngu i limonit të freskët pastronë veshkan nga sistemi tretës, ndihmonë trupin për te i toksina. Vitamina C në lëngun e limonin ndihmon trupin të absorbojë kalcium dhe kështu lufton edhe problemet të tjera të kockave. Gjestat zanis, dy luk me lëng limoni të shtryllos të përzira me uaj ndihmojnë në zhvillimin e kockave të uaja. Lëngu i limoni dojë bërë që të flini më mirë. Vitamina C është e mirë për rua dhe pikat e zeza në lëkur. Pastron toksina në gjak, për të arritur efektin e uaj të ngroh të pini në mëngjes, dhe këtë përbërje dhe gjithashtu mund të aplikoni lëngë limoni direkt në lëkurën të uaj. Kaliumi në lëngu në limoni ndihmon trurin dhe qelizat nervore, forcon për qëndrimi dhe kujtesën që të sonë sistemi nervore. Trupi juaj unbet vitaminën të nga stresi, limoni ju ndihmon të rifitoni këto vitamina. Limoni përmban acidet citrike dhe në sajtë të këti acidi ndihmon luftimi në luftimin e infeksyoneve Ajo shumë efektiv në luftimin e ftohjes gripit, kushtohet dhe i përzirë me mjalt një me në një gotë me ujtë nëzekhtë. Një lukë qaj me lënë klimoni i përzirë me pak ujtë ngrohtë, kur pjetë për para ngrënjes, dihmonë të vmerë një frymë më thedhe dhe më lehtë. Limoni është i pasur me kalium, ndërsa kontributi kaliumi në zemrë dhe në muskuj është i një urmirë, balancon tensionin e gjakut. Antioksidante që gjendën të limoni janë në gjithashtu e mjaftë të mirë në parandalimin e qregullimeve të uaja kardiovaskulare. Nëse nuk ka e kur të mjaftu e shë mund të ani pa frik një limon për të marë edhe të gjitha elementet vital që mund të ketë a i. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosës vëndësojnë o këshilat nga mjeku i uaj o së ofru e si kujdesit të eshen në cor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prak e ose efekte negative. Pasit të adigjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e